не човсе, доки ше мунсич те хиче нга екрани, с посеми ждукја, те хиче нга екрани ню фигур публика. Циле до иште де пса. Un them tjedi vetë, po ti me ndohu se kjo djegë. Jo, ato mund t'i heqër se ase qoj në për më. Po thjesht, kam kaq shumë sa s'dikë të them. Ska gjë, thuaj ti, unë njitë kërkova, po ti thuaj, nuk është problem. Këtë heqër, edhe pse? Okej, e kam nisur edhe nga... është shqiptare? Po normal, është shqiptare, femër është. Nisur dhe nga ajo sa po ka startuar, pash edhe puntatën e partë ati, Eliona Pitarka. Do me thënë, me duket këtë të lidhja. Po t'kishe mundësi, Eliona? Po, do me thënë, tek ajo fush, ku është prezentuar, si është prezentuar... Për syrin tëndë nuk bën? Nuk bën, sidomos në atë 5 sekonda që doli tek emisioni vetë, do me thënë, ku është aktore, mua personalisht, më thënë, më duke kotë. Po, abuzoj pak me faktin që Gjensila është edhe vajzë super e sinqert, edhe më tha, kam një listë gjatë, jepi të dytën. Po e bim treqë që t'jemi brënda, t'zgjidhëm edhe një numër tek. Ku ishte dalja këtu? Jo, nuk del do të këtu. Unë pra ndaj kam i dëuar në limuzin, nuk kem mund si dalje. Sa do dhe ati isha shoferet, apo se më të dhe Një tek e dyta do ngec pakon, s'po më vjen realisht. Nuk po e pushkatoj, më thjesht na thua një. Jo. Jo, se unë qatë them, më thëmë të mamë, s'ka Brava. Shaka këtu fare. Po. S'ka shaka më. Jam drejt e drejt. Do i qa vetën. Hamët. Qa bëjo? Qa bënë ti? Se këshu më thonë njerëzit. Okay, dhe qa bënë ti? Tërhejsh vëmëndja. Se ato klikimet që marrin, një arroj dhe më thënë që i bëjun ato klikime. Ato intervistat e bukura i arroj që i bëju, ndo më zinë që përgjigje mu, kështu që gjithë Ato intervistat në limuzin të emisioni Glamour Zone. Në limuzin është era e parë. E harrojnë okay. Kështu i bën. Ato e thash edhe pa kamera, i kena hiqë ato 4 muret edhe këtu jam mërë të tratë. Gjensilën edhe dëgjo, e di që do isha realisht këto të Big Brotherit. Një sekundë. Përfshirë edhe vetën që ose s'do bëja asë një gjë. Jo. Vetëm, jam fazën vetëm për të dëgjoj. Bëj një javë Big Brother, vinë nga hiqi, bëj një javë, dy javë, okej, sa do durojnë aty në Big Brother, sa deri ku e kanë rrugëtimin e tyre, dhe pastaj duan të dalin e të bëjnë, ndërkohë që janë hyrë. Dhe në ti po të kishe mundësi do hiqe të gjithë, apo këndë një emër që thua të një herë, të pare. Ua, wow, zoti madh, po po e thash, do filloj prapë sherri, po që unë sa mbyllat sa shere me këta të Big Brother. Por që realisht janë disa kokra nga Bigu që them o zot.